Përshëndetjet e nderuar televizionistë, miq të bashku, me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Këtë të djelë do të bisedojmë për rastin e partë të infektuar me virusin korona, për rastet e tjera të dyshuara që u paraqiten dhe që ndoshta do të paraqiten edhe në të ardhmen, për gatishmërinë institucionale të autoriteteve shëndetësore, për prevencën, kurimin e tjerë. Pa humbur kohë të prezantoj bashkë biseduesi ynë është zëvendësministri i shëndetësisë Armand Arslani. Mirë se takohemi, të ministër. Mirë se takohemi. Virusi korona u afrua në vendet e rajonit, madje erdi edhe tek ne. Institucionet e vendit, siç thash, kanë ngritur nivelin e gatishmërisë. Mirë po, ministër, a ka ose jo vend për panik të ne? Vend për panik të ne nuk ka. Koronavirusi është paraqitur në një periudhë pak më të hershme, para një muaji gjysmë dy, në qoftë se nuk gaboj, dhe u paraqit në Kinë. Në aspekt të kësaj u morën masat e duhura nga institucionet relevante, Ministria e Shëndetësisë me institucionet tjera dhe ne erdhëm në një formë të gatishmërisë për të pritur koronavirusin. Tani, në ditët që kaluan, kemi një afërsi të burimit të koronavirusit, por gjithsesi apeloj se masat momentale janë rigoroze, është ngritur gatishmëria për të ndjekur dhe për të ballafaquar me raste të tilla. Si është bilanci të prekurve ose të rasteve të dyshuara deri në këto momente që xhirojmë këtë intervistë ditën e enjte? Sot është ditë e enjte. Neve dje kemi pasur rastin e parë i cili është diagnostikuar me COVID-19 pozitiv dhe bëhet fjalë për një rast i cili ka qenë në vizitë të afërmit e saj në Italinë veriore dhe është shtruar në spital, është mjekuar, por në moment me një kozgjatje për 2 javësh dhe në momentin që hyn në territorin ton, në bazë të kalimit kufitar Tabanoc, nga institucionet ton relevante, në gatishmëri të plot me ekipet tona, me policin kufitare, me ekipen shëndetësor, me epidemiolog, arrin deri në klinikën e infektologjisë dhe në atë moment bëhet edhe testimi që del se pacientja në fjalë është pozitive, por gjithsesi janë marrë masat të mëtutjeshme duke u intervistu se në çfarë kontakti, me çfarë ka udhëtu dhe kështu me radh pacientja në fjalë. Përveç kësaj, ministër, çfarë masa tjera po ndërmerr Ministria e Shëndetësisë për të menaxhuar, të themi, çdo situatë që mund të paraqitet në lidhje me përhapjen më masovike të këtij virusi tek ne? Mund t'i përmendim. Tani, neve kishim të hënën në Mosgaboj, kishim një mbledhje me Komisionin për smundje infektive dhe me institucionet tjera dhe më vonë neve zhvilluam një takim në qendrën për menaxhimin e krizave dhe aty u mor masa që të formohet një trup koordinativ. Çfarë roli do të ketë ministër këtë trup koordinativ? Çfarë koordinimi do të bëjë? Trupi koordinativ, neve kemi takime të një pasnjëshme. Si dje kemi pas 2 takime, sot kemi pas takim, ndoshta më vonë, ndoshta nesër dhe jemi në gatishmëri në bazë të dhënave të cilët ne na vijnë. Marim masat të përbashkëta se çfarë hapi do të marim më tutje. Sa për informatën tuaj, tani neve me atë trup koordinativ, respektivisht duke respektuar edhe institucionet relevante që jemi të përfshirë në të, kemi marë masa mbrojtse. Në fakt, përderisa e kemi virusin e tillë nga zona e Italisë veriore, ku është edhe burimi momental, vendkalimet kufitare, kemi një kontroll të plot në vendkalimet kufitare 5, dhe ato në Blac, Tabanoc, Çafthan, Bogorodic, edhe Deve Bajir. Çfarë keni në dispozicion, si shtet, çfarë kemi në dispozicion? Në dispozicion, momentalisht, neve kemi arritur të marim masat e duhura për të identifiku të gjithë
personat, pasagjerët të cilët do të hynë në vendin tonë. A ka diçka që ndoshta ju mungon, që kemi nevojë të kemi në fillim? Para se në fillim që të mos habitemi më vonë nëse paraqiten më shumë të infektuar, kjo është pyetja që do të bëj. A kemi nevojë për diçka më shumë në fillim? Apeloj që nuk ka nevojë për panik, për arsye se masat merren në kohë të duhur. Thash edhe në fillim që ne kemi qenë të përgatitur edhe paraprakisht nga shfaqja e virusit në vatrën e saj në Kinë. Dhe tani neve vetëm më i përforcojmë masat të cilët i marrim në vazhdimsi. I përmendët ekipet mjekësore. Sa ekipe mjekësore kemi në dispozicion? Që do të bëjnë kontrollimin e nevojshëm të pacientëve, të qytetarëve në teren, nëpër aeroport dhe nëpër kufit e vendit. Numri i tyre. Kemi një mobilizim të plot. Kemi 10 qendra, të cilët janë me numër telefoni dhe është në një harmonizim të plot për arsye se pacientët, pasagjerët të cilët kanë arritur në territorin tonë dhe mbas një kohe flas gjithmonë në aspekt të vendit nga vatra ku edhe vjen burimi i virusit, në aspekt të asaj që ka një informacion të plot që në rast nevoje, në qoftë se ndjen simptomatologji, qoftë të lehtë, ngritje të temperaturës dhe diçka tjetër, kemi motra ambullantor të cilët kanë edhe telefonin e tyre kujdestar, kemi mjekët që punojnë 24/7 janë në raport pune, kemi epidemiolog, kemi infektolog dhe kemi pastaj edhe qendrën klinike të infektologjisë, por gjithsesi do të theksoj se kemi marrë masa për izolim të pacientëve të tillë, të cilët kanë qenë në kontakt me një person të infektuar ose që vinë nga ato vende dhe janë të dyshuar. Për këtë arsye, momentalisht neve kemi 3 vende të cilët i kemi klasifiku dhe ajo është një repart infektologjik në Gostivar, një është në Shtip dhe tjetëri është në Veles. Pse janë përcaktu pikrisht këto vende, si për fillim? Për arsye se këto objekte janë fizikisht, janë vetëse të ndarë nga spitali tjetër dhe tani neve aty mund bëjmë një izolim që në rast nevoje dhe të duhet 14 ditë izolim për personat në fjalë. Me që si përmendet këto spitalet në Shtip, Velese dhe Gostivar, me sa ekipe mjekësore ka atje në dispozicion dhe si janë kushtet, do me thonë, të cilët do të bëjnë pranimin e pacientve, në qëfar gjendje janë ato? Ato janë në gjendje që personat të cilët është e nevojshme do të vendohen në këto spitale dhe neve kemi të gjithë institucionet relevante si policia, si kryqi i kuqë, si epidemiologët të cilët janë pika e parë që anketojnë dhe marrin informacionet dhe në rast nevoje kemi pastaj infektologët dhe kështu me rast. A mund të spjegojmë më thjesht për publikun në çfarë mënyre të bëhet kontrollimi i pasagjerëve nëpër aeroportet, nëpër pikat kufitare, do me thonë, çfarë pajisje kemi atje, a kemi skanera, termometra, atje mjaftueshme, me lasera, skafandera dhe si kështu? Tani kështu, për pasagjerët të cilët kalojnë në aeroportin e Shkupit dhe të Ohrit, kemi kamera termale, të cilët fizikisht nuk lidhen me pasagjerin, por në një distancë bëhet matja e temperaturës. Dhe në qoftë se ne na krijon një simptom të ngritjes të temperaturës, neve kemi epidemiologët tanë, të cilët do të bëjnë anketimin e tyre. Në bazë të anketimit do të bëhet më vonë edhe testimi. Dhe në rast nevoje, këto do të shkojnë në izolim. Ju pyet sepse pacienti i parë i cili u paraqit vetë
me dyshimet e klinika infektive, kishte kaluar kontrollat mjekësore dhe skanimin e kamerave termale në aeroport pa problem, se ka pas asnjë simptom paraprak. Çfarë bëjmë në këto raste? Pacientja në fjalë e cila është identifikuar me koronavirus pozitiv, besoj për atë. Jo, për rastin e parë i cili ishte me dyshime, i cili dol rezultati negativ. Okay. Rezultatet negative të rasti i parë për arsye se pasagjeri nuk ka pasur asnjë simptom kur ka kalu në aeroport. Kurse më vonë tek pacienti paraqiten disa simptome të lehta dhe për këtë arsye është paraqitur në qendrat tona të shëndetit dhe për këtë arsye është bërë edhe kontrolli, ekzaminimi i më të tutjeshëm, testimi dhe ka ardhur në përfundim që pacienti është negativ. Zotëri Arslani, filluam të shpjegojmë procedurën, nëse ka mundësi ta vazhdojmë si vijon procedura, protokolli mjekësor, marshuntë të themi të lëvizjes pacientëve me simptoma të dyshuara normalisht, që do detektohen për aeroportet, si lëvizin, ku janë pikat? E filluat, e lam përgjysë. Kufitare me ndonë? Jo, në për aeroportet, do më thonë, si vijon procedura mjekësore, protokolli, si trajtohen ata? Trajtim për koronavirus është një terapi simptomatologjike. Në qoftë se... Jo, flasë në detektimin në për aeroport. Në detektimin janë kamerat termale. E para? Pas kamerave termale, neve kemi anket epidemiologike. Bas anketës epidemiologike, do të shihet pastaj a ka nevoj që të bëhet testimi, a ka nevoj për izolim dhe kështu me radhë. Por atë gjithsesi do të japin mjekët tanë profesionist të cilët gjithmonë përputhen në bazë të protokolleve të cilët janë dhënë nga organizata botërore e shëndetësisë. Sfida më e madhe e vendeve të botës është se si të detektojnë më herët virusin korona, kur pasagjerët të themi ndoshta në fillim nuk kanë simptome, nuk tregojnë simptoma të zakonshme të rritjes së temperaturës, e që nga ana tjetër mund të jenë bartës eventual të këtij virusi. Pyetja është me çfarë pajisësh tjera të sofistikuara ndoshta duhet të kemi përveç këtyre që përmendëm tani? Neve në bazë të algoritmit të cilin e kemi disponojmë nga organizata botërore e shëndetësisë dhe në bazë të drejtoreshës të kësaj organizate këtu, neve kemi dokumentet të cilët na përputhin dhe thonë që ne jemi në përputhje me kushtet që kërkohen. Tani, sa i përket pyetjes tuaj se ne a kemi materiale të duhura, do t'u theksoj se njërë pikë së pari, maska si mbrojtje nuk është për të gjithë njerëzit e zakonshëm. Maska për arsye se nuk ruan nga virusi. Maska vendohet në rastin kur pacienti është i infektuar dhe mos të bëj shpërndarje të virusit. Dhe nga ana tjetër, maskat të cilët i kemi neve, foli maska, mantele, doreza, skafandera dhe kështu me radhë, këto janë në rezerva të mjaftueshme për momentin. Kemi? Po, besoj se kemi 4000 maska momentalisht, të cilët janë për personelin mjekësor. Por, në seancë qeverie, kaloj edhe prej të hënës, neve do të kemi edhe materialin tjetër të duhur, i cili na nevojitet për sapun, për detergjent, për dezinficiencë, e kështu me radhë për të gjithë shkollat dhe vendet tjera ku ka nevoj. Dhe kjo shpërndarje do të bëhet kryesisht prej të hënës. Duhet të theksoj se është mëse nevojshme të mos ketë panik për në këtë aspekt. Ka informacione se cila grup mosh është më e rrezikshme të themi ose ka predispozita që eventualisht mund të infektohet më shumë nga virusi korona se tjerët?
Tani, në bazë të analizave dhe statistikave të cilët janë bërë, bëhet fjalë për një virus i cili është pagës më i fortë se sa do të themi viruset e zakonshme të gripit të cilët neve i hasim. Por gjithsesi neve kemi edhe 1% të vdekshmërisë që ka ndodhur edhe në Kinë, po edhe në Itali, që kemi disa raste në disa vende të tjera. Ky virus atakon dhe gjithsesisht më të rrezikuar janë pacientët të cilët kanë smundje kronike. Do me thënë, kanë komorbiditetet të tjera dhe janë të një moshe pak më të ngritur, më të zgjatur. Mosha mbi 80 vjet e kështu me radhë. Që do me thënë, se janë komorbiditetet dhe smundjet kronike të cilët nuk mund ta përballojnë këtë virus. Si dhe në çfarë mënyre zgjerohet virusi korona tek pacientët? Tani kontakti, folim për përcjellje aerogene, por edhe feko-orale. Do me thënë, përcjellja me aerogene, që duhet distanca e kontaktit të jetë mbi 1 metër ose 1 metër e gjysëm me personat e tjerë, qoftë në familje, qoftë në shoqëri e kështu me radhë. Prandaj neve anketojmë dhe kemi marrë masa se një udhëtar i cili ka ardhur te neve dhe është identifikuar si COVID-19 pozitiv, neve tash anketojmë të gjithë udhëtarët të cilët kanë qenë konkretisht në minikomben e cila ka udhëtu prej Italie deri tek ne. Dhe në atë minikombe, neve kemi 9 pasagjerë. Tu theksoj se shoferi i asaj kombe është vetë izoluar në shtëpi, kandejt, dhe është vetë paraqitur në institucionet shëndetësore relevante. Gjithsesi janë identifiku edhe personat e tjerë të cilët kanë udhëtu me pasagjerin dhe për ata janë marrë masat e duhura për vetë izolim, për në mbikëqyrje të policis dhe kështu do të anketohen edhe të gjithë kontaktet e tjera për një izolim të cilën do të shohim a do tjetë në kushte shtëpiake ose po në vendet përkatëse do të kemi një izolim 14. Ministër, të sqarojmë tani deri në fund, të mos ketë dilema, pacientët të cilët kanë simptoma të dyshuara, të dyshim të them. Njërës pasagjer ose njërës... Po, atë të paraqiten në për spitale, apo... Neve ke... të tilë pasagjer dhe të tilë persona në fjalë, neve kemi 10 qendra të caktuara me numër telefoni, kemi bërë gjithashtu edhe flajera, më duket kishte dikundike 15,000, por gjithsesi jemi në shtypje se cilët janë kushtet, dhe në ato numra telefoni, që është shumë e rëndësishme që ato ta devjojnë kontaktet e shumëta me personat e tjerë. Do me thanë, kemi numër telefoni të institutit publik ku duhet të paraqitet personi në fjalë direkt dhe pre aty do të vijë ekipa dhe do të bëjë ekzaminimet e duhura. Që mos ketë devijime, mos ketë kontakte të shumëta e kështu me radhë. Si kuron pacientët të prekur nga virusi korona në vendet e ku është paraqitur dhe si do bëhet tek ne? Terapia, çfarë është parashikuar? Terapia gjithsesi është simptomatike. Për rastet më të lehta, tani miret vitamina dhe gjërat të tila, dërsa për rastet më të rënduara, se është një virus i cili zakonisht prekën sistemin respirator, dhe në rastet pak më të rënda, hipet edhe antibiotik. Për momentin, vakcin për virusin e tilë nuk është zbulu dhe prite që ndoshta në 2021-in besoj, shpresoj. Kur virusi korona është i rrezikshëm për jetën e qytetarëve? Ose të pacientit? E theksova dhe më herët, virusi korona është i rrezikshëm
në atë moment kur tek pacienti kemi rënjët e imunitetit, kemi komorbiditete dhe ka është një pacient kronik dhe është në një mosh më të thyrë. Si të mbrohemi nga virusi korona, këshillat, rekomandimet? Nga virusi korona, neve kemi bërë të gjithë, kemi marrë të gjithë masat më rigoroze, më globale, dhe tani, në aspekt individual, duhet të përmbajmë higjienën dhe të përshtatemi të gjithë atyre protokolleve të cilët neve i kemi shkruajtur, i kemi shpërndar dhe jemi duke i shpërndar në gjithë vendin. Sa vendet lira kemi në klinikën infektive, si paraqitet gjendja aty? Në klinikën infektive, neve kemi në disponueshmëri si edhe dje, si edhe sot, gjithmonë kemi vend për të arritur pacientët, kemi marrë masat e duhura që neve të jemi të inkuadruar plotësisht me këtë virus dhe me numër të sakt, nuk e di për momentin, por e di se kemi dhoma të lira. Sa është trajnuar, zotëri ministër, personeli mjekësor për të vepruar në teren për virusin korona? Tani, sa i përket personelit mjekësor, neve kemi një personel mjekësor shumë të mirë, për arsye se ky personel mjekësor edhe më herët ka kalu sfidat të tilla, ka kalu edhe në të kaluarën sfidat të tilla. A kanë pasur trajnime të vazhdueshme se si në të kaluarën, se si duhet të veprojnë në jashtë? Po, kanë pas, epidemiologët tanë, infektologët tanë, janë në gatishmëri dhe janë shumë të përgatitur, janë dhe sugjerimet e atyre në këtë trupin koordinativ janë shumë frytëdhënëse në këtë aspekt për arsye se ato kanë kaluar disa herë në për faza të tjera. Sa epidemiolog kemi për momentin? Po janë 8 ekipe të cilët janë 24 orë në disponueshmëri. Zotëri Arsani, sa personeve deri tani ju është bërë testi i virusit korona, duke marrë parasysh se sot është dita e njëjtë edhe deri tani, me çfarë informacione? Tani, po ta marrim nga më herët, kishim persona të cilët u thoshin nga Kina. Kishim persona të cilët punojnë edhe për kompaninë Sinohydro. Po. Më kupton, te ato është bërë ekzaminimi. Tre persona të tjerë të cilët erdhën nga Kina, edhe pse kishin qenë në izolim në karantinë 14 ditor, kur ato mbërriten në Maqedoni, përsëri u vënduan në izolim, edhe pse ishin negativ. Nga ana tjetër, neve në vazhdueshmëri kemi qenë të ekzaminimeve dhe testimeve të tilla, duke nisur nga dita e hënë, e martë dhe deri sot e njëjtë, që tani për momentin kemi dy persona të cilët gjithashtu rezultuan me koronavirus negativ. Njëri rast është paraqitur mbrëm, është një shofer kamioni i cili ka kalu pa asnjë simptom, është anketuar, janë bërë të gjithë ekzaminimet, por personi për shkak të dyshimit të tij ka ardhur dhe neve kemi bërë edhe ekzaminimet e tjera të nevojshme. Sa testa kemi në dispozicion për momentin për të bërë këtë analizë? Numri është plotësisht i mëse i nevojshëm aq sa duhet për të ambulu teritorin tonë. Sa kohë realisht nevojitet për të dalë rezultatet e para të këtyre testeve dhe të hiqim dilemat se sa janë ato relevante se nëpër internet gjithçka po shkruhet edhe. Tani informacionet zyrtare do të kisha apelu që të miren vetëm nga institucionet relevante si Ministria e Shëndetësisë dhe kështu. Tani sa i përket pyetjes tuaj se sa kohë do të duhet, po për të dalë rezultatet, neve duhet të kemi parasysh se nuk mundemi për 2 orë mund të bëjmë një testim, por kontakti për arsye se në momentin që paraqitet, vetëm më kanë kaluar 14 ditë të periudhës së inkubimit të pacientit dhe pas asaj dite paraqitet edhe paraqitet edhe shpërndarja e virusit. Prandaj, në qofse kemi kontakt në periudhën e inkubacionit, atëherë do duhet të kemi izolim
14 ditë dhe mbas kësaj do të bëhet testimi për të parë a është i infektuar ose jo nga kjo, nga ky virus. Unë ka që pytje pata për këtë intervjist, nëse keni diçka për të shtuara që nuk ju kam pytur në lidhje me temën urdhëroni. Tani, une do të kisha apeluar tek të gjithë popullata që mos të ketë panik, por edhe të gjithë institucionet shtetëror, si dhe të ato privat, që personat që kanë qënë ose që vinë nga vende të tila, të anketohen, ti përmbajnë platformës, algoritmave, protokollit të cilin ne po e paraqesim, të përmbajnë higjienës personale dhe higjienës personale dhe nuk ka nevoj për panik, për arsye se masat janë të marra. Zotëri Aslani, faleminderit që ishit pjesë të intervistës javore në TV Modi. Faleminderit edhe për ju. Të nderuar teleshikues, ne këto e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miropafshim javën e ardhshme.